ministrëve të jashtëm që zhvillohet sot këtu në Tiranë? Të përshëndes, Andi, në fakt ka nisur zyrtarisht ky takimi 24 delegacioneve që janë tashmë pjesë e këtij takimi, pra të ministrave të punëve të jashtme, të cilët janë dhe pjesë të vendeve, të cilat janë pjesë të procesit të Berlinit. Takimi përmbahet në pallatin e brigadave, pikërisht në kryeqytet, ndërsa më herët kemi patur që mundësinë të ndjekim edhe disa deklarata të bëra në ambientet e jashtme përpara se të nisë dhe sesioni që zyrtarisht është pjesa e pare e këtij sesioni duke nisur diskutimet. Fakt do të jetë një ditë e cila padyshim do të ketë prioritet zhvillimet politike që lidhen me Ballkanin Perëndimor, por padyshim edhe në një nismë të rëndësishme sigurisht është rasti i procesit të Berlinit për të bashkuar të gjitha ato të cilat janë pjesë, le të themi vende të cilat aderojnë dhe janë pjesë e Bashkimit Evropian, por edhe përpatur një bashkëpunim të mëtejshëm ndërmjet vendeve që tashmë janë pjesë e Unionit dhe vendeve sigurisht është rasti i Ballkanit Perëndimor për një bashkëpunim edhe më të thellë në fusha të ndryshme. Dita sotme do të jetë e ndarë në rast referohemi agendës në dy pjesë kryesore, pra sesioni i parë i cili ka nisur në këtë moment dhe pritet të zgjasë për afro 45 minuta. Duhet të bëjmë dije që ky sesion do të jetë i mbyllur ashtu sikurse ndodh në fakt në takime të tjera të ngjashme edhe në vende të tjera të Bashkimit Evropian. Më pas, sipas agendës është parashikuar që të ketë një foto e quajtur familjare, pra ku bëjmë marrin pjesë të gjithë pjesëmarrësit e ditës së sotme. Do të jetë sesioni i dytë që pritet të nisë diskutimi dhe të zgjasë deri në orën 12:20 minuta, ndërsa pas 10 minuta ave pushim, më rëndësishme e kësaj dite do të jetë konferenca e përbashkët që do të drejtohet në fakt nga ministri i punëve të jashtme të Shqipërisë Igli Hasani së bashku me komisionerin Varheli dhe homologën e tij gjermane Barbuk pikërisht në kryeqytet mbi atë çka është folur dhe është diskutuar gjatë paraditës së sotme. Ermal, diçka do të pyes, nuk di media europiane bëjnë me dije se po bëhet një përpjekje ndoshta për pasur një takim të ministrave të punëve të jashtme Serbisë dhe të Kosovës, nuk i çfarë mund të themi në këtë aspekt, dhe ministra jashtë me Gjermane, për tensionet veri e ka mbajtur një qëndrim, çfarë ka thënë konkretisht? Është një pikë e cila padyshim nuk do të kaloj pa u vënë re dhe pa u diskutuar gjatë ditës së sotme, pikërisht konfliktin mes Kosovës dhe Serbisë, ku ashtu sikurse do ju theksuat, po bëhen përpjekje që ministrja e jashtme e Gjermane të zhvillojë një takim për të ndërmjetësuar diskutimin ose bisedën konkrete ndërmjet ministrit të punëve të jashtme të Serbisë Dačić dhe ministres së punëve të jashtme të Kosovës Gërvalla, pikërisht mbi tensionet dhe konfliktin që ndodh aktualisht në veri të Kosovës. Minuta më parë, në një deklaratë në ambientet e jashtme të pallatit të brigadave, ministra e punëve të jashtme deklaroi ndër të tjera që procesi i Berlinit mund të vijë në rrezik për shkak të tensioneve, të cilat po ndodhin aktualisht mes dy vendeve, duke referuar kështu Kosovës dhe Serbisë. Në përfundim të fjalës së saj pati edhe një konfirmim nga ana e ministres për të patur tentativa ose për të provuar që të mund të ekzistojë një mundësi, le të themi, e vërtet ose reale që të zhvillohet diskutimi ndërmjet ministrave të punëve të jashtme në raport me situatën e tensionuar në veri të Kosovës. Kurse theksova, ajo çka do të jetë më shumë prioritet rreth orës 12:30 do të jetë konferenca ku padyshim ne do të kemi mundësi të zbulojmë më tepër rreth këtij takimi, por edhe rreth diskutimeve të bëra të mundshme ndërmjet të ministrës së punëve të jashtme gjermane dhe ministrave të dy shteteve përkatëse, pra Kosovës dhe Serbisë, mbi konfliktin e cilin po ndodh atje. Megjithatë, Andi, shkurtimisht pa të marrë shumë kohë, do të theksoj atë çka është dhe prioritet gjithë sotme në këtë diskutim, paktën prioriteti i diskutimit dhe i këtij takimi që vjen në kuadër të procesit të Berlinit që do të mbahet pak ditë në Tiranë, një ngjarje kjo historike dhe shumë e rëndësishme. Fokusi kryesor gjatë ditës sotme do të jetë le të themi ndërmjetësimi për të patur një bashkëpunim edhe më të lartë ndërmjet vendeve që aktualisht janë pjesë e procesit të Berlinit në raport me aspektin financiar, ekonomik, turistik, por edhe forma të tjera të ndryshme të aspekteve pra të cilat lidhen dhe kanë interes gjitha shtetet përkatëse, por fokusi kryesor ka të bëjë edhe me një le të themi përpjekje ose parafrim më tepër të reformave për të patur një qasje më të shpejtë drejt Bashkimit Evropian për vendet të cilat aderojnë dhe janë pjesë e le të themi listës për që janë pjesë e Unionit Evropian. Faleminderit, Ermal.